Jemi kthyn pjesë tjetër për këtë javë si kampion botë, po kthena sepse ky titull na vjen në Shqiptari dhe na sjell Shefat Isufi. Shefat, mirë se na ke ardhur. Mirë se jam. Me këtë Xherdan të titullit kampionit të botës në kategorinë 79 kg nëse nuk gaboj. Bravo, e gëzoft këtë Shqiptaria dhe ti. Do të gjitë stafi jonë për këtë kurorë. Bravo, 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 bravo. A ka më mirë si kur i kemi kampion të botës shqiptarë që na bojnë krenarë ku do që janë. Pelo këtu, sepse është ndirë dhe knatësi për neve me pos këtë Xherdan në Kosovë Show. Shefat, mirë se na ke ardhur, urime për titullin dhe shkoft mbarë. More zot po lut na kështu tamam që klubi na shqiptar të pafshin maja të botës së boksit profesionist. Faleminderit, mirë se ju gjetëm dhe shpresojmë edhe na se nuk do të ndalemi me vështë këtë titull, bim edhe titull tjetër. Shefat, a ke vështirë me pru këtë titull në Shqiptari? Ka qenë vështirë, ka qenë një rrugë gjatë. Unë e mira me boks rreth 22 viteve. Po, edhe hera e parë që më ka dhënë për ta sfidur titullin e botës ka qenë në vitin 2018, për fat keq kum hub me pikë në Angli, po herën e ditë kesh atë shumë motivum që nuk doisha ta lëshojsha këtë shans. Dhe kështu u shpallë kampion. Ku ke lind? Në Tërnovë të Madh në Liginën e Preshevës. Tërnovë Sali, Tërnovë si jon i Kosovës lindore, gëzuar Shefat për titullin dhe për këtë sukses që na ke sjell në trojet shqiptare. Është kënaqësi kur i kemi njerëzit që na bojnë krenarë, është kënaqësi kur e kemi këtë Xherdan këtu, të parit të botës, është respekt. Faleminderit që ke boksu, faleminderit që ke fitu, edhe mos të ndalshin kur sukseset. Amin, e falenderojmë edhe Cima Construction si sponsor, po më duket sponsor i juaj. Po, është, unë e falenderoj shumë Cima Construction, Arsimin, është një sponsor i vetëm nga Kosova, që në është bashkan gjitë në karjerën time. E falenderoj shumë. Arsimi e dënë sportin, e dënë edhe boksin, edhe futbolin. Arsimi i dënë edhe punëtor që i ka, i dënë edhe njerëzit që i dënë këtë venë. Arsimi është djali që thojmë na Dukat. Ka rasti pak me nejtë me Arsimin, ishtë njeri me të vërtet me zemër shumë të madhe. Shumë i mirë është. Njeri mirë dhe ishala shtohen shumë kësi njerës mirë se ka populli jonë nevojë për si njerë. Na kemi putima Construction gjithmonë në balë venit. Shefat, tregona fillimin e karierës tonë, pse në boks? Në boks, pse prindi jem ka qenë një fans shumë i flak të boksit. I Muhammed Ali, sigurisht. Po, në atë kohë, në Tysonit Muhammed Ali. Tysonit? Po, edhe duke shiku me atë boks, mu më hira i vëllneti malë që ta... Tja filloj adhon të mera me boks. Ndeshet e para, kam fillu ndeshen e parë që kam bo në vitin me 9 vjetë, në vitin 99 në Kosovë. Karjerën kam fillu në të nësë të madhë, me trajerin të emri Redvani Merin. Pas taj fillova, afer 100 ndeshe kam bo në Kosovë. Kam pasë më sukseset mdhaja me klubin të më Tërnovci. Pas taj dojshat të arisha sukseset më të mdhaja, për fatkesh në atë kohë në Kosovë nuk kemi pasë shumë mundësi. Po edhe mora rrugën për Gjermani, ku ati dhe fillova me boksin profesionist që në vitin 2010. Bravo, një përkrasi madhë i juj është edhe Ilir Sinani, po më duket, i cili është i pandashëm me sportin e juj dhe besoj që ju ka ndihmu shumë në karjerë. Të gona meqin e fundit që e pate me bokserin që unë desh për Bulgarin, me Armen, me komësi, që ka pate, që farë emocioni e pate gjatë asoj ndeshi? A ka ko njeri me mëndu aty kërë është në ringë? Me mëndu ndo shta nuk ka shumë ko, po unë kam pasë emocioni e të mdhaja, të temë gjimë konë atë shumë e motivum që ta fitoj këtë ndeshe, se njëherë kam qenë, nuk kam mujtë me arritë, kurse herën e ditë nuk do isha talo këtë shansë. Kam qenë mjaft mirë i pregaditur, falenderoj shumë edhe menagjerin tim Ilir Sinanin, që me ka dhanë mundësit gjitha nuk kam mëngu asgjë në trening, si në trening, stërvitje, ku kemi bo në përmale, fizioterapeut, mesagjerë, gjithë kanë qenë nivel dun, ka qenë gjithë që kanë regull dhe kam mjaft mirë i pregaditur, kam qenë, nuk do shatë alishore këtë shansë edhe... Sa kohë të ka dashtë për këtë mes për pregadit? Për këtë ndeshe jenë pregadit a për 3 muajve. 3 muaj. Po, intenzive, treninge intenzive, ka shku gjithë shka mirë pa lëndime. Bravo. Dhe kështu, ja ka vlejtë. Kujna je dedikon Xherdanin?
Un e ceka më herët se prindi jam ka sjellë sparin në boks. Edhe për fat keq nuk ka pas mundësi asnjëherë me përcjell një ndeshje time live. 3 herë ka parë në sallë ku kam boksu, po nuk ka pas kundërshtar. Dhe nuk ka pas asnjëherë shansa shikoj një ndeshje time live. Unë qish fëmijë i kam thonë atij se ndonjëherë do të vij të boksoj për titull më të mëdhaj, siç janë kampion në Evropës ose të botës, do të shkoj në Gjermani apo në vende tjera. Ja kam premtuar atij se një ditë do të bëhem kampion i botës dhe këtë titull ja kam dedikuar atij. Gjithë karrierën time, po në veçantë këtë titull ka qenë për atë. Respekt. Bravo. Atë kam përkrosh shqiptarët? Po. Kam sponsor shqiptar, tash siç e thek edhe më herët, na është bashkangjitë edhe Cima Contraction, kam Ilir Sinani menaxherin tim, kam edhe disa sponsor, Baldete Eleza dhe shumë tjerë ka sponsor që më përkrahin. Po kështu motivin ata dhojnë shqiptarët kur takojnë rrugë, kur je në rreng, kur je gjatë meçit. Shqiptarët e bojnë ne them mas mire, tash ndeshjen e fundit ka qenë mjaft mirë. Kan ardhur me dahulla. E kemi pa kështu një atmosferë shqip. Ka qenë atmosfera shumë e mirë. A tje forës ajo atmosfera kër është në salë dhe kër është prezente? Po, tjep shumë forës, motivon, nuk me ndonë tjetër veç fitore. Veç fitore. Veç fitore, po edhe, për fatë mirë, në dojshë të sfidojshë, të fitojshë titullin me KU, po kam pas një trener shumë të mirë që e falimderoj, gjithë më ka thonë, qëtëso, më ki nevoj, se isha me pikë për para, nuk ki nevoj me shku me... Me ponaj kapim eventual. Edhe, këtu më ka qëtësuhën, po publiko, qatë shumë kanë qenë flakët që më kanë dhonat vullnetin, ndoshtë nuk i këmë di as goditjet e bokserit. Kështu një pytje profesionale për juve edhe emocionale, atë dhime kondështori kore bjen fort, kore rokë, kështu ka jashtë Shqipë? Une një jetën e përdishme jam shumë i dhemshëm. Po. Po më boks, jo. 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 Hitës në përdukki... Kuraj ka hitë më rep mu, po. Se une më dhimet. Do më thonë nuk ka aty dhimbje, nuk ka emocion, nuk ka veç fitore. Ndodhë në njerë, kur të shase kundështari është... A din me thonë tjera fort, bradin, e sakatova. Ndodhë, da, ja, ndodhë. Ndodhë, po, por kur ti qërë si këta shifësha e ramë konë, të shfusë si pas në rasa duhet. Si pa e dhe në herë, të morë razmirë. A ke motë në herë, sa ki ku ditjen? Jo, nuk e ku matë. Këtë boksin sheshë, që është një boksin sheshë, që e rogën tonë. Jas, se ku matë, pa nuk besoj se edhe matë mira, jo. A ke boksu në herë jashtë të ingot? Që shi e njëtën e përdeshme, e qëtë, a rezervohësha? Unë e kam 32 vite kam, jashtë ringut nuk kam asë në ndeshje. Asë në ndeshje? Asë në ndeshje, kur nuk jam re. Ske pas probleme kur jashtë? Probleme kam pas, për gjithë i komik. Do disipline mollë për me rujtat të... Ka që provokojnë, jo vesh shqiptarë, po ka dhe shumë nacionalitete tjera që provokojnë, po... Falënderit Allah që kom këtë qëtësien, edhe i tërhekim gjithë. Nuk merësh me jashtë ringu ti e një qytetarë? Ja, nuk kom nevojë. Unë si sportist duhet të ragojnë në ringë që farë di... A kime boksurën në Kosovë? Ose në Preshevë, ose në Trojë Shqiptare? Të shira ime... A kena mundësimet pa në herë të boksu këtu? I e sportist, i e zagonisht profesionist? Të shira ime edhe menagjerit të Emilir Sinanit është që të organizojnë një ndeshje në Kosovë apo në Shqipni, ku do qovë në Trojë tona. Presoj dhe besoj se do të nga bashkan gjitën shponzor tjerë që nga apet mundësia të organizojnë në ndeshje Kosovë, se jo të amrojmë titullin në VBF. A kine kërkes për titullin me mbrojtash? Po, ndeshja Rallës do tjetë me qëtati dytit, me dytit qëtati në falnim, në Wiesbaden të Gjermanisë, ku do të amrojë këtë titull, kundështari nuk është caktu hala, po pritet javën e parë se ditë... Mu caktu? Mu caktu, kundështari, po. Okej, a ka nëj sërbë këtë kategori? Jo, nuk ka. Ati ku jam unë largohen në sartë krejtë. Do më thonë nuk ka. Ja. Bravo. Cili bokser shqiptarë të pëlqen? Po, ka. Na unë jëmë rritë me boksin e Luan Krasniqit. Në këmë qenë i ri dhe gjithë kemi shiku Luan Krasniqin. Dhe më pëlqen boksi ti që e ka bo. Mendoj se në atë ku ka qenë boksirë me i mirë shqiptarë. Në kam e të vu gjithë dhe. Ondra tuat, kua qëllimit këtë sportë? Qëllimi, Andra jeme ka qenë shpallën kampion i botës, kjo realizu, po tash, une kur kom dalë sefte në Gjermani, kom dalë të spari, thëshat njerë të bohem shpallën kampion i Evropës. Kampion i Evropës jem shpallë 3 herë, njerë interkontinental, dhe njerë sfidu si titullit botës, hera e dytë më dha e fitova, shtu që jetë, shtu është rada të sfidoj titullit tjertë.
kjo është ëndra ime të hinë se jo të bëhem superkampion. Superkampion. Po, me gjitha titullat që janë në boks timat. Po, pe bokseve të huaj, cili është bokseja që ty të lënë më shumë kështu përshtypje? Në kategorinë e rond, Tyson Fury, i cili nuk ka për momentin konkurrencë. S'ka. S'ka konkurrencë, mendimi im është. Okej. Okay. Personal, nuk ka konkurrencë, edhe pe dëshmon edhe vetë. Që nuk është ka i pa mbushtën për momentin. Pa. Mirë, tregona jetën tonë, që është do të më koni sportist që me edhe me boksë, në sa do të më qunë më njësë, ushqimin, qëtsin, psikike? Unë e problemin më të madhe kom të ushqimin, si shqiptar na e dim ushqimin tonë, të redite tonë. Po, pa, omër flinë, të njim, kur gjotë na. Problemin është maj madhe, taj, pas do në deshe që kërin deshe, më renda diavë, unë e marë shumë peshë. Shton peshë? Shton peshë, po. Okej. Problemin maj madhe është, maj s'par në duhet ta hesh peshën e tana të filloj me pregaditjet intenzive. Që është probleme e madhë? Kurse, kur të filloj pregaditjet intenzive, në mëngjes kom fitness, forcë, kondicion, pastaj kom pak pushim, në treningën dite bëj për në box. Mos të kishe shku në Gjermani, a mendon që kishe pas këtë sukses? Prej Tërnovësit, prej Preshevës, prej Kosovës, prej Shqipërisë? Jo. Jo, është e fështirë, kësë partë është nuk e fështirë. Në Prek nuk ka pas boks profesionist në Kosovë, asë në Lugin, edhe për atë si e nuk besoj se dhe kësha pas këtë sukses. Që që ki raportet me bokser tjerë shqiptarë? Për shamull Robin Krasniqin, për shamull sportista tonë që ndeshen vazhdimisht. Me gjithë i kemi kontakt. A komunikoni? Po, kemi kur të kjetë nevoja dhe kur të kemi mundësien, një moj njën i tjetën, si për shparenge, për shumësene. Me gjithë kam raportet mira. Ne jemi një pakicë e vogël prej përfoli për sportin shqiptar, për bokser, dhe pse mos një momi njëri me tjetrin. Ka shumë në kategorinë ku jam une, është Robin Krasniqi, une dhe janë do tjetë, nuk më bin të ashtë. E me të rame unë desh me Robinin? Qëka keni merë në bo? Nuk besoj, në njëmi prej fillimit karierës kërë kam fillu në boksin profesionist, une ja kam fillu treningut në klubin e njëjt me Robin Krasniqin. Njëmi shumë mirë dhe nuk besoj se do të pranojnë të ndeshemi njëri me tjetrin. E cika dhe me herët, në jemi shumë... Dhe më thonë, një vendës një vetë me këndoni më ndesh? Jo, nuk vendës... Po që sajtë fidon të ashtë ti, o du të më ndesha me adhonë që të gjerdan? Dhe thonë, kjo është regull që... Regull, po, po nuk besoj se e banë. Të thonë dhe dyshimi të abinë komoranë ati, dhe së pëndeshëm. Okej, dhe më thonë, nuk ka mundësi me ndodhë me shqiptarëve një... Nuk duhet me ndodhë, realisht, nuk duhet me ndodhë. Mundësi ka, për nuk duhet me ndodhë. Nga në jeme kur nuk të ndeshëm me një bokser shqiptarë. Pse me ndodhë? A me ndodhë edhe ti që shqiptarët jenë suksesrëm në sporte individuale? Edhe pse vëq individualisht jemi suksesrëm? Si të bomi dy, i lojmë durdhë. Po, kohën e fundi shqiptarë në gjdo sport janë të arritë mirë. Falëzozi gjithë këtë si në futbol, si në sportit tjera, po na kemi boksin ose sportit luftarake i kemi që në gjak, kemi gjak të zetë pinatirës. Kryt, kryt, heker. Heker. Edhe besoj se që ato jemi edhe makë sukses shumë në sportit luftarake. A ki fitur ahe në i goditje të ronë që ke thonë ku jam? Jo, të i tash... A egzistojnë të azojt që dalin në përkështëtim ma? Unë nuk i kumë pa hala, po kundështarve shë kanë të regu pa. Po, dalin, janë bilbyllat, po ata egzistojnë. Dhe lanë kur tjetë goditja shumë e fort, dalin në zojt dhe ka fazin mes. Pa ka fazin mes, jo është i që delin ahim. Okej, ku është goditja ma fatale që mundet me ndonë një sportisti, një bokseri kushtimisht? Goditja ma fatale është njekër e cila pa marë parasi sa tjetë i forë, sa që më ndronë goditje, nëse merë në goditje të pasër njekër, gjitho bokser në kautot. Okej, cilin e kiti, ku e kiti ato më të forë të ndonën, atë piken që e lypë këndështarit? E djatha jeme është, gjitho bokser që e ka marë një djatë, nuk ka mujtë me një në kumë. Ke duhet thunë i ka lo durët, ta thunë i ka lo komë, së s'më në qënë komë dhe të amë. Okej, Shefat, une për një me kam gratësi që të pota sonë të këtu, dhe të urojmë shumë fatë në karirën të me. Qa kimi thunë boksera apo sportizve tri që janë Kosovë, në Kosovë në Lindore, në Shqipëri që nuk kanë qef, po nuk kanë mundësi me të përtu. Une kisha dash mi thonë gjithë sportisëf, gjithë bokserët që janë, ose pa marë pasi që farë sporti, më zdërzohen asë njëherë. Edhe une në fillim të karierës kam pasë shumë fështirë.
si për kushte, si për kontakte, organizime, gjithçka ka pasur shumë vështirë, po kam këngul që të vazhdoj tutje. Edhe kështu, unë sot kam arritë të shpallë kampioni botës, i Evropës dhe shumë tjerë. Dhe i tham edhe gjithë tjerëve, ata që e kanë një ëndër të punojnë, mos dërzojnë asnjëherë se fatit kur nuk i dihet. Një ditë do ta A ka pas në moment kur ke thonë nuk mujmë me, do të më nalë këtë? Ka pas, punu, ka pas dikon... momentet shtira, po jo gjatë. Jo gjatë. Një kohë shkurt, kur jem dëshpruhën, po mas një kohë me njerë më, ka, më është këthivull në edhe. Dhe mundësia dhe të ka hop një derë për me pas sukses. Kur kam humë në Angli në vitin 2018, 12 runda, kundë një bokseri që është maj miri mund të them botë, rrugës të ukti kam thonë mo do të ndërprej boksin, po falë komenteve të mira që ka marë në rjetët sociale, supportet, gjithçka, më ka ndonë vullnetin prapë që të merë me boks. Por ka qenë një kohë shumë e shkurt që t'i kthejmë prapë ushtrimu. Dhe më thonë një kohë e shkurt që... A përshë një publikit është që ka janë mërenës një komente dhe juja kur ba një support dhe e kthejmë një dikon prapë në aktivitet. Një më kanë një jetë, më thonë. O shumë e vërtet se unë kam pas edhe frikë t'i lexoj komentet, se thoshën ndoshta nuk kanë boksuar mirë dhe kanë kritiku. Po, kanë kritiku, po për fat mirë gjithë kanë pas komente të mira. Dhe mrenda javës unë kthi prapë në trening me edhe një herë më i fortë se siç kam qenë. I më i motivuar se çem kohë. Cili rond dosht Bajroni? I pari apo i 12-ti apo ku njëhet ajo lodhja ose mos përgatitja ose ngarkesa psiqike? E rundi i parë është për mendimin tëm është më e rrezikshëm sepse nuk e njeh mirë kundërshtarin dhe kanë forcë të madhe. Se është fillimi. Kurse rundi 12 normal, çdo rundë është i rrezikshëm, por rundi 12 nuk janë goditje si rundin e parë edhe në rundin e 12. Në dy anë, sigurisht lodha pak edhe ka lodhje. Okej, Shefat. Presim me një meç në Kosovë. Presim me mbrojt këtë titull edhe me avancu titoj tjerë, kategorinë s'ki me ndru, a ki me ndru kategorinë, a ndrot kategoria, nuk ndrot. Ndrot, po, ndrot, unë e kom boksua dhe në kategorinë 76 kg. Jo, u thash ma nalt, ma tron pak. Ma nalt, jo, se ma mirë qëtu, qëtu për duraj që teki, qëtu për rritë. Cilin bokse e kështë pos qef me rritë fort kështu? A ki na jos që ki pak si të lësëm të dojmë në shqiptarët? E kom boksirin, jo që e kom të lësëm, po i nati nga ana jeme, pse nuk kam qenë një afniri pregaditur, për titullin e botës në vitin 2000, po. Ato kam qef edhe njëherë të boksoj kundër ati. Që ato me nëzonë tërnof të edhe kështu rrej. Po. Edhe jashtë ringut. Tërnof s'po normal, ati shpit vetë. Ato ki qef edhe njëherë me poste. Edhe njëherë kam qef me boksu me ta. A boksojmë prapaj? Pregadit e mirë, po, është aktiv hala. Pregadit e mirë unë, 100%. Si në sport, si mos të kom lëndime, dhe besoj se do të dalë fitu. Kimi kërku prapa tina meq? Nëse ai për momentin e ka pas një humbje dhe nuk ka boksu afër një viti. Okej. Po nëse rikthehet, kom qef me boksu prapë. Një pyetje të fundit për këtë natë. Ë çka mendon kur goditsh? Çfarë çka ki mendon tonë? A vesh merzu? A ki ndaj tjetërsan përveç? A e parafteron dikun tjetër që e ki në ring, ndaj kun që e ki natë, për shkakun s'po di kun. Po di si më ta formulo. Si ta bëj plan me godit, thom inshallah nuk largohet, ta rrokin herë mirë. Tana Shalla bjen tuk. Atë knaqët dora kërë rokë mi e kështu. Fort, edhe kja ndirë e fakt në cije. Po. E ndirë, ha? Knaqët majtë pari edhe i qilë si e këshira a karan tuk a jo. Kumer. Bravo. Me qenë se Shefati i tha të rive që ti ndjekin ondrat, na kemi një djorë të vogët që mirë me boks. Qilën? Hesë, Agji. Po, që parë kampionit kam. Hip, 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 bravo. Hip, manaltu. Feu kështu, feu kështu. Të gëna qështu kë Sinan, për cilë dhe vani je? A? Për cilë dhe vani je? Qiflove. I? Qiflakut. Bravo, të mullimi qiflakut. Shumë bukur. Që sa ushtru në boks? Që 5 muj. Që 5 muj. E pse ki qe boks me ushtru? Pse do në boksin? Pse të pëlqen? Më koj fort, me rej kundërshtarin. Bravo, a ki me vazhdu me boks? Ku të bosh i mal? Me mor një titull kampion? A? A je sigurt? A shikon boks? A këshyr boks shumë? Shoma, më më shonë njerë qëtu? Si nën, koke burë, a për një kampionin e boksit? Hajde shkofoli njere, shkofoli. Mirë, ti kemë atë regu mu qysh ushtron boks të shpia. Okej, a ti mojë une, a ti mojën kampioni? Kampioni, a? Që kampioni?
Koka mi e me t'ja dhez, dikujna me këto kështu, si gjysëm shuploke. Bravo. Sinan, ti ku dojë me dalë? Hale këtu. Me shta pak ma gjonë. Të regona qysh ushtron box edhe mandej kampioni ka me të thonë e kitë fort ose dopt goditjen. Me godit mas forti. A u bon, 3, 2, 1. 1, 2. Bravo, 1. 1, 2. Bravo, 2. Bravo. A ne, 2. Bravo. 1, 2. Bravo, 2. 2. Bravo. Bravo. Ha, kampion, a bëhet ky burr? Ka dal dal? Allaj, respekt për moshën që ka, goditjet e forta, okay. Shqetësien, okay. Këtaj ka. Bravo. E që juroj sukses edhe shnet. A më bëhë, a ki qe bëhë kampion? I boksit? A je sigurt? Sinan? Këtu? Bravo. Kampion, të urojmë shumë fat. Falemdej që ke ardhë. Në Kosovë Show, falemdej që nga ke pru këtë titull në tojë shqiptare. I lutëm i Zotit që ti t'jesh në majat e boksit profesional. Amin, inshallah. Falenderoj shumë edhe për ti. Kënaqësi. Inshallah. Falenderoj shumë. Tjetër vime shumë tituj. Kismet. Sinan. Mirupafshim. Me vazhdu, me ushtru, mandej. Ja, i ri je ti. Ata tjerë. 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 Ata tjerë.